kafshën, e cila konsiderohet edhe si shajnë e hinduizmit. Në fakt mire kanë se kur së përqafon parderit. Kemi ndo një lopë këtu afer. Vesh me dole ardi jashtë objektin, në shta... Po zdim, shqip, aje që marrë dhe thëmë nuk është shumë e mirë, po një shprejë që përdore shumë këtu në Kosovë është oj lopë. Edhe, tash, ka njërës që e thonë me dashuri, ka njërës që e thonë si ofendim, e heqim të pjesën ofendimit, ka njërës që janë ashtë afer sa që mund të përdorin, kështu që kjo gjë... Në formë shakas. Në formë shakas, njërës. Mos ma mirëni për keqë, se e di që është fjale keqë, po... Me sa kam kuptu, unë thuën dhe njërë edhe këshu për të mirë, kur janë... Në këtë rast janë... Në ta afer, të kjo nga të rëgon dalimet që i kemi një me indianët, sepse indianët e kanë edhe si shajnë të... Ato e kanë lopën të mamë, në i thamë njëriu të zemë rësoj lopës. E, po, ata i besojnë lopës, pa e mendoj, është që është këtë tjetër edhe që kalon në aspektin fetar, më pas. Imagino, do me thënë. Në fakt, krejre shtetëror në një deklarat zyrtare, thanë se përqafimi një lope dhe cilë pasuri emocionale dhe dhe të rrisë lumturin individuale dhe kolektive, duke synuar kështu që të frenojnë frymën perëndimore në Indin, mirë po propozimi i këshillit të shtetit, shkaktoi reagime të forta në rrjetet sociale se po promovojnë vlera të korruptuara. Imagino, do me thë, nuk e di, ende më qeshët me ide, me shku me përqafun i lopës. Dita përqafimit lopës është përpjekja më e fundit e qeverisë nacionaliste hindu për të promovuar lopën e shenjtë në politikën e gjithë Indisë dhe është hera e parë që një vendit tërë ka dalë kaq fort kundër festës të dashuruarve. E po... Kjo do të thotë kultura ndryshme, kritësisht. Po, kultura, në fakt, kultura e një vendi që vazhdojnë të mbajnë atë traditën kështu me fanatizëm edhe deri në fund, edhe si që dim gjithë që lopa konsiderohet e shenjtë atje në Indi, dhe tashmë po bëtë edhe në nivel institucional, kështu që ndoshta edhe për këtë ka ardhur edhe reagimi i shumë njerëzve edhe në rrjete sociale që banojnë atje. Mirë, interesante kjo. Lope nuk dija do e gjejmë sot për me përqafu, po kafsh kemi, qenë zakonisht kemi me përlakësht nëse konsiderohet. Kam një dytre lopë në plan. E kështu si lopë tona, po. Shuj pra mirë se humori i mizi.